Është hapur sot ekspozita e dy piktorëve të mirënjohur, Mikel Paluca dhe Rafael Cukaj. Ekspozita përmban piktura mjaft të bukura të të dy piktorëve. Për piktorin Paluca nuk është hera e parë që hap një ekspozitë, ndërsa për piktorin Cukaj është hera e parë që vjen me një të tillë. Pikturat kanë tematika të ndryshme, si portrete dhe natyra të bukura. Në hapjen e ekspozitës morën pjesë personalitete të ndryshme, qytetarë si dhe familjarë të piktorëve. Në çdo pikturë duket sikur ka emocion dhe histori, janë njohëse, të këndshme dhe ngacmuese. Ngjyrat janë të bollshme dhe mjaft të dashura. Kjo ekspozitë vjen pikërisht sot në datën 15 gusht në ditën e shtegtarëve. Të dy poetët shprehin falënderimet e tyre për të gjithë pjesëmarrësit që ishin të pranishëm në hapjen e ekspozitës. Artist, poet, këngëtar. Për mua është një ditë promovimi dhe nuk dua t'ju zgjas sepse kjo temperaturë e lartë edhe po ju lodh. Unë do të flas me gjuhën e punimeve dhe faleminderit edhe një herë. Është kënaqësi që ju merrni pjesë te unë. Faleminderit juve gjithë që keni ardhur sot për me marr pjesë në këtë ceremoni, në këtë ekspozim të veprave të piktorit Mikel Paluca dhe të piktorëve të mia. Jam shumë mirënjohës. Ekspozita është një përmbledhje e disa viteve, për mua është hera e parë që ekspozoj punët e mia dhe kena dhënë më të mirën